Kjo është repa japoneze që shkrin yndyrnat. Daikoni. Daikoni është repa e bardh japoneze dhe është ideale gjatë mbajtjes së cilës do dietë. Konsumojni të freskët, por edhe të zjerë, për shkak të sasisë mjaftueshme të mineraleve, veçanërisht të kaliumit dhe natriumit, daikoni është një diuretik jashtëzakonisht i fortë. Është i pasur me vitamin C, karotin, përkatësisht provitamin A dhe vitamin të grupit B, ndërsa shpërbën masën e fortë dhjamore nga organizmi dhe shpejton procesin e jashtëqitjes së helmeve. Ka një vlerë të ulët energjetike, vetëm 18 kilokalori në 100 gram, përmban fruktozë, pektin dhe celulozë. Nga mineralet përmban kalium dhe kalcium, por dhe vitamin C, dhe atë në sasi që plotson 34% të dozës së rekomanduar ditore, si dhe enzim aktive. Është i pasur me glikozide dhe me materiale specifike me efekt fitoncid dhe baktericid. Rënja hahet e papërpunuar në formë të sallatës ose mund ta përpunojmë në mënyrë termike. Nëse keni mundësinë e një repe të tillë, ushqeuni me të.